ashtu ku odës natyrore. Nuk i mbajmë brenda me regjim, se ndryshe kur është me regjim, ndryshe kur janë. Ja vili këtu më tej, çam di ashtu. Dalim këtej. Ndryshe kur janë me regjim, ndryshe kur janë në kullot. Edhe këtu është një vend ku i kullotës, që kullot thleza. Ku kullot thleza është mish i më i shishëm. Se thleza nuk rritet më zeqe, por rritet në përmale, ku është bari më i holl dhe më i epë. Dhe ku ka thleza, ka dhe mish më të shishëm. Këtu është një pikë pas zbuluar. Në çorin nxirrni dele të mëngjes? Thash në orën 8 të mëngjesit. 8 të mëngjesit. Në çorin mlidhni? Në orën 5 të darkës. Po ç'i bën një njerëj 9 orarsh me dele? Si e shtyn? Kullosim, çat bëj këtu. Ato kullosin, ti lëre e kullosin. Po ato vën zarari ha ujku. Ja, nuk janë ato se lëshova unë edhe vën ato të kthenë vetë. Po dishën se të lëshonim ne edhe të kthejshim vetë ato, ti ishim me komandë. Do bëni më shumë. Dhe ti ku të komandori me pulçinë shtëpi, po të duan do të duan gjithë të na ulë. Po nuk mërziteni në dorë. Keni nevojë për një dorë muhabet tani që. Po mërzitem, kur mërzitem, kod darkë vetë te filozofia, bëni një dorë muhabet atje ja, kur çat bëni. Tani po të mërzitet në çdo lloj pune, mërzitesh. Edhe ndërtimi të mërzit, edhe bloktoria të mërzit. Edhe në zyrë kur rri brenda zyrës ti 8 orë, po spadaj ku një kim prap mërzitesh. Në çdo vend që të vesh, mërzitesh. Ai që është i punës, nuk mërzitet. I një të radelet. Po si jo. Po kanë i vënë emër as i dalloj. Po si dalloj? Unë di për ditë pas tyre as si dalloj, nuk e njoh mallin çka vritur vetëm, nuk e vritur vetëm, nuk kam të blera ato dhe nuk dalloj. Unë kam vritur vetë gjithë tjera ato dhe Emër su keni vënë, si do qofë se nuk jeni, nuk se jeni dy edhe. Nuk e shtu vënë emër në Hasani Hyseni, apo Beka Kaleshke, Suverda, apo që e këto emër, apo nuk e shtu, që më pas të dy shka delë. Po u vini? Po, mirë, që më flasim, kërë e ndjelim, që më flasim, edhe e ti që vjetë atë emër të vjetë. Shu, e ndi që ka tjetë më vënë. Shtu themë, kjo është nga vëndi më të bukura.